Rrugët janë bush njës, të gjithë shkojnë një drejtim, gjamit qytetit tonë, të falim bajramim. Gjamit qytetit tonë, të falim bajramim. Ila, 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 Këndoj bajram për ty Feste musliman veje Oksa këhje shi Ila, ila, ila hije Këndoj bajram për ty Feste musliman veje Oksa këhje organizatorëve i falënderit për ardhjen në pamundësi dhe për vend tjetër organizator për ndryshe Hoxha i nderuar doktor Josef Krasnici ka organizuar faljen e kësaj dite të madhe, faljen e Kurban Bajramit në këtë sallë. Këtë herë ndoshta më ndryshe se faljet e Bajramit hera tjera doktor Josef Krasnici bashkë me organizatorët Ka menduar që deri në falën e Bajramit, deri në kohën për falën e Bajramit, të ketë një program me ilahi dhe këndim të Kurbanit. Për fillim, do të na këndoj Hafuzi më i ri në Kosovë, Jasir Shevçet Krasnici. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا بلق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إذا ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرق به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه Fidosh Halion, zirë të parësitet me dy ilahi, ka ardhë e nga s'ka shkupin për të ndërruar dhe respektuar në këtë organizim të faljës lidës të Kurban Bajramit. Orna Fidosh. I leje partë të lohet e zani Bilalit, e njohër për jush, po këshim dëshirë të këndëm këtë. O Resul të kujtoj me mal ty që të patëm iman, prej kur nga kjo bot ke dal, Bilalis të rete e zan. Prej kur nga kjo bot ke dal, Bilalis të rete e zan. Kun gritem të Vetëm shpirtin më ngushton
gjithë kjo bot pare Resulin dhe të më shpirtin më ngushton. Ja Resul Allah, ja Habib Allah, ja Resul Allah, ja Nebi Allah. Vjen o gëzohet ai nebi, o Bilal dire e zanin, let gëzohet ai nebi. Çlirimi kudësi sherifit është dhurat e Zotit ton, toke isras dhe mirajit, sot islamin e pranon. Ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Nabi Allah. Për mbi Kuds Bilal e lëshon, zërin e tin mallën tim, çdo ashab tani nga kujtimet që ju vin, çdo azab tani loton, nga kujtimet që ju vin. O më i dashuri muezin, dhashtë Allahu në Kauther, ta të ras është i ezanin, kur të shohësh atë pejgamber. Koha e faljes e Bajramit po afron një program që është para parë duhet të reduktohet. Mua edhe mua më kanë thuar që të moderoj kështu në këtë organizim, në këtë program. Është para parë prej faljes së sabaj deri në faljen e Bajramit të ketë një program. Kur i kam ftuar kolegët e mi nuk më ishin marrë mend që mund me pas program mëngjes, po ja që Allahu deshti na mundemi me pas program. Rrugët janë bush njës, të gjithë shkojnë një drejtim, gjamit qytetit tonë, të falim bajramin. Gjamit qytetit tonë, të falim bajramin. Ila, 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 këndoj bajram për ty, fest e muslimanve je, o kësa këhjeshi, ila, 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 këndoj bajram për ty, fest e muslimanve je, o kësa këhjeshi. Bashku agjeruam, s'bashku ne prem kurban, s'bashku ne e adhurojm të vetmin Allah, s'bashku ne adhurojm të vetmin Allah. Ila, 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 këndoj bajram për ty, fest e muslimanve.
ilahije, këndoj bajram për ty. Feste muslimanve je, o sa kërjesh, sot gëzon qyteti, ku do janë sofrat plot. Pasurit ndihmojnë të tjertë, gëzojnë të madhin Zot. Pasurit ndihmojnë të tjertë, gëzojnë të madhin Zot. Ila, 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 këndoj bajram për ty. Feste muslimanve je, oksa kërjeshi. Ila, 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 këndoj bajram për ty. Feste muslimanve je, oksa kërjeshi. Oksa ljumë të ri, e knatësin në krem të ton. As një fest në bot, bajramit si në gjason. As një fest në bot, bajramit si në gjason. Ila, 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 këndoj bajram për ty. Muslimanve je, oksa kërjeshi. Ila, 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 këndoj bajram për ty. Feste muslimanve je, oksa kërjeshi. Shikues të nderuar, mirëdita, po japim lajmet. Sot në kalimin kufitar në Merdare arritën neshrat e disa viktimave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Familjet kosovare me lotë nësi presin trupat e pajetët të afërmëve të tyre. Uj, një gotuj, të lëgjë fytin se unë s'po muj. Po më teret dhe po më thahet edhe loti nuk po ndalet. Ma morën në bërë shtëpis djalin tim 17 vjeqar. Nuk di ka e kanë quar, po të kujtoj o bir me mal, se nuk shkon jeta me këtë mërzi. O veqesht nat me kontja di, o veqtja di edhe së është i vranë, e të qeli o për të të pane. Po pëshër se di kush po troket, mos është në djali jon. Po jo bab, as kush nuk është zëri ti, ty po t'ilon. Po pëshër se di kush po troket, mos është njali jon. Po jo bab, as kush nuk është zëri ti, ty po t'ilon. Vla, o more vla, kam ba motrat për ty hala. Tu t'prit e ty qaj me qit, dhe shtëpin ti me jabotrit. Por shuën motër televizorin, mos pëndëgjojmë najlajmë të ri, se zemra mu po më dridhe, e dykon në dhem kanë hi. Plute mozo që më shiron,
edhe durimin neve na shton. Gjitha familje që janë me lot në sy, ndihmoj u Zot, lecoj avti. Po këshir se dikush po troket, mos është njali jon. Po joj motër, askush nuk është zëri ti, gona tinglon. Po këshir se dikush po troket, mos është njali jon. Po joj motër, askush nuk është zëri ti, po na tinglon. Po këshir se dikush po troket, mos është njali jon. Po joj motër, askush nuk është zëri ti, po na tinglon. Po këshir se dikush po troket, mos është njali jon. Po joj motër, askush nuk është zëri ti, po na tinglon. Po joj motër, askush nuk është zëri ti, po na tinglon. Po joj motër, askush nuk është zëri ti, po na tinglon. Po joj motër, askush nuk është zëri ti, po na tinglon. Allahu akbar kebira, والحمد لله كثيرا, وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد, ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة, وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين, ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد, فلندرم الله نمضروار تبارك وتعالى زوتن دون ذات جفسيس, فلندرم كريوس تون الله نمضروار تبارك وتعالى أتاء مضروم ذبرت تكبير مارم. الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, والله أكبر, الله أكبر, ولله الحمد. الله أكبر كبيرا, والحمد لله كثيرا, وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. غزر ذا موترا مسلما, فلندريم الله نمضروار برتميرة شمتا متسلاتنا كان دروار نيبي ماضي. الله عز وجل النقاط شم سن يبري تميرة شمتا متسلاتنا كان دروار ماضي. الله عز وجل أشت أذك بيرام për të cilin jemi të buar në këtë mëngjes të hershëm, për të madhruar Zotin ton, për të marrë të kibir për Allahun ton, për të thanë Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilahe illa Allahu, wallahu Akbar, wa lillahi alhamd. Për të falendëruar Allahun ton ashtu që shna ka udhëzuar neve, dhe falendërim që neve na drejtoj dhe na udhëzoj që shka thanë i madhi Allah Azza wa Jall, ولتكبروا الله على ما هداكم, ذات مرن تكبير بر الله نمضروار سشاي فلندري بيش الزوت يوضزي يوب يوشيتن بنار تشندوش وازجيض يوب الروغن برتيت تتسلنين نور ذا ندري ما أمرنا الله تبارك وتعالى يمي تبوار برتي تشموار تماضي الله عز وجل سني يمي الروغن تي أطروب
për të cilën dhe të cilën Allahu e ka zgjedhur për neve te bareke ve teala, se ne jemi në fenë e tij, se ne jemi të fortë në dinin e tij, vazhdojmë të jemi në dinin e tij, atë din dhe atë fe të cilën Allahu i madhruar e ka zgjedhur për njerëzimin. Jemi këtu për të dëshmuar Allahu të madhruar, se ne jemi të knaqur me Allahun azza wa jall, se ne jemi të knaqur me dinin Allahut, se ne jemi të knaqur me pejgamberin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dhe këtë knaqësi e përjetojmë thellë në zemrat dhe në shpirtat tonë, dhe i themi Allahu te bareke ve teala, ti që na ka mësuar neve pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammedin sallallahu alaihi wa sallam nabiyan wa rasula. Kemi pajtuar dhe jemi të kënaqur që Allahu zoti jon është Allahu te bareke ve teala, dhe se islami është feja jon, dhe se pejgamberi muhammedi sallallahu alaihi wa sallam është i dërguari Allahu te bareke ve teala. Dhe themi këtë me shpirt dhe dëshmojmë të madhe të Allah azza wa jall, se ne jemi aty ku ka urdhëruar Allahu te bareke ve teala. Dhe sa dua, dhe sa dua e madhe dhe ambel dhe e shtrejt dhe dëbyshme është kjo që e tham pak më herët, ai i cili thot këtë me zemër dhe me shpirt dhe me ndjenja të mbrojtshme, se ndjen shpirtin e tij, ai me të vërtet e ka ndje dhe ka shijue ambelsirën e imanit, besimit në Allahun e madhruar te bareke ve teala, që është ka thonë pejgamberi ju dhe i jon alayhi salatu wassalam, dha qata'a al-iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Ai cili, ai cili dëshmon se Allahu është një, është i kënaqur që Allahu është zoti i tij te bareke ve teala, është i kënaqur me islamin, ka pajtuar dhe është i kënaqur me këtë islam që është fe e tij, dhe se Muhamedi alayhi salam është pejgamberi i tij, ai e ka shijuar kënaqësinë e imanit në zemrën e tij, atë kënaqësi e cila jam bun dhe jam bun çdo kënaqësi tjetër, dhe nuk ka kënaqësi e cila vjen barazë dhe nivel të kësaj kënaqësie që përjetan muslimani, duke qenë musliman i bindur në Allahun, duke besuar Allahun, Kur'anin, pejgamberin alayhi salam, dhe duke qenë musliman. Dhe njerëzit në këtë botë a kërkojnë tjetër për posë lumturisë? Krejt njerëzit në botë, në katëran të botës, vetëm një gjë kërkojnë, ajo është lumturia. Por këtë lumturi shumë herë nuk e gjejnë fare, e shumë herë gjejnë të pjesërishme, edhe atë pjesërishme çka e gjejnë shumë herë i lënë në lloç dhe i lënë në bal, u akthen shpinën, sepse lidhen mbi interesa të ndryshme të kësaj dynjaje, ndërsa lumturia të cilën e ndjejnë musliman, të qenurit e tyre musliman dhe besimtar që ja kanë dhënë Allahut azza wa jall, besës janë rrugën e Allahut të madhruar, janë të kënaqur me Allahun që është zoti i tyre, me islamin që është fe e tyre, me pejgamberin Muhammedin që është pejgamberi i tyre alayhi salam. Kjo kënaqësi të ta nuk ka të përfunduar, kjo nuk është afat shkurtur, por është afat gjatë, dhe kjo kënaqësi jam buni do kënaqësie, dhe pas kësaj kënaqësie nuk ka kënaqësi më të madhe në këtë dynja, dhe nuk ka vështërsi në këtë dynja. Për atë arsye muslimani jeton i lumtur dhe krenar në këtë dynja, i kënaqur me Allahun azza wa jall, i lumtur dhe krenar dhe kokë lart, pavarësisht se çka e godet atë në këtë dynja. Le të jetë i pasur, le të jetë i varfër, le të jetë pozit, le të jetë nën pozit, le të jetë çfarë të vendi ta ketë dhe çfarë të situatë që ta godet atë rob të Allahut në këtë dynja, ki me gjetur të pusqeshur, ki me gjetur të lumtur, ki me gjetur falendërues Allahut të madhruar. Asnjëherë nuk është zhgënjur prej kësaj dynjaje, sepse është lidhur me të fortin, është lidhur me Allahun. Lidhjet e tina nuk përfundojnë, lidhjet e tina nuk ka kush që i shkëput, ato janë të forta, është lidhur me Allahun. Për atë arsye me plot të drejtë ai e shijon kënaqësi në zemrën e tina, në shpirtin e tina, rezultat i këtij imani që ka besuar Allahun e madhruar te bareke ve teala, dhe ne jemi prej tyre alhamdulillah. Jetojmë të lumtur në këtë islam, jetojmë të lumtur sepse jemi me Allahun, dhe jetojmë për Allahun, dhe jetojmë dinin Allahut azza wa jall. Për atë arsye me plot të drejtë themi se jemi njerëzit më të lumtur në rruzullin toksor. Jetojmë të lirë,
jetojmë krenar dhe koklar, jetojmë të nënshtruar vetëm Allahut të madhruar dhe askujt tjetër, dhe dëshmojmë dhe kjo na bën të jemi krenar se ne jemi robët e Allahut, të cilët i bim Zotit sejdën tokë, ndërsa robët e Allahut, të cilët i bin sejdën qiell, janë melaçja të Allahut Azzawajal. Ato, atje lartë, në qiell të ndryshëm, qiell mbi qiell, e madhrojnë Allahun, të bareke o teala, e njësojnë Allahun, i bojnë të smi Allahun, i bojnë të këmirë Allahun, falin namaz për Allahun, ndërsa ne, këtu në tokë e madhrojmë Allahun Azzawajal, dhe asë kusht tjetër prej njerëzimit për posë muslimanve, nuk e madhrojnë Allahun, të bareke o teala, për atë arsye jemi të lumtur dhe jemi krenar. Jemi të gëzuar vëllëzër musliman, dhe se do shtë ditë gëzimi, ditë e madhe në krejtë botën, është ditë feste, dhe jo vetëm këtu ku jemi ni në këtë vend, dhe në këtë mëngjes të hershëm dhe të ftoft, por në kateron të botës, musliman të janë zhuar sot, më herët se sa zakonisht, të knaqur, pa pritjes fare, anë pse muslimani gjithër, zgjohet herët dhe pa prituar fare, e qysh pritën muslimani më zgjuh, për ta madhruar Allahun dhe për ta përkujtuar Allahun, por sot, gëzimi tyre është me i madhë, sepse i prit kjo fest e madhe, në kateron të botës, janë zhuar musliman, dhe ja kanë mësyër, vendeve në të cilat madhruhet Allahu, me rët të këpira Allahu i madhruar, për ta falur bajramin e madhë, këtë fest e madhe, për të shprehur Allahu të bareke o tala, nga të shmëri dhe sinceritet, dhe dhe vëtë shmëri në kulminacion, se ne jemi rëbë të Allahu të madhruar, në kateron të botës musliman, e madhrojnë Allahu në këtë dhe jo vetë muslimën kataron të botës, por në krye tyre edhe ata të cilet kanë shkuar në haqë, ata haqin të ndërshëm dhe të bëkuar, në krye krejt muslimënve, Allahu ka desh dhe i kanë dëruar, e madhrojnë Allahu në ato vendet të shajta atje dhe jenë të angazhuar, në kryre në obligimeve fetare, së dëmë tash ata janë duke gjuajtur gurt atje, Allahu alet so fatyre, kryre në haqë të pënyre në më të mirë. Pastaj shkojnë dhe thirën kurban, i gjuajnë gurt, i qefin flak, cilën rrëdhqabe së bëkuar, e madhrojnë Allahu të bareke o tala. E madhrojnë Allahu në zëvëgjene për ato vendet të shajta, duke ndjerë një knjatësi të madhe të thellë shpirtin e tyre, që a mundë sej Allahu me shkele ato vendet, dhe me madhruar Allahun, dhe me marrë të këbir për Allahun e madhruar, dhe a ka më kërnar dhe me të lumëtur, se sa me përmen emrin Allahut të bareke vë tala. E lusim Allahun azze vë gjell, që të gjithë haqive të apërënaj haqin, dhe të kthej të shëndosh, dhe të pasër nga mkatët e tyre në vendet e tyre, si që lusim Allahun e madhruar, në këtë ditë të bekuar dhe të madhe, që të amon sej të gjithë muslimanve, në veçanti të pranishmeve, të cilet nuk kanë pas fatere me tash, të shkelja të vendet të shajta, të amon sej Allahu azze vë gjell, e të shkelja të vendet të bekuara, e të madhrojnë Allahun azze vë gjell. Pra, edhe ata atje në haq, edhe në jashtë haqit, të gjithë jemi të angazhuar, me adhërim dhe me ibadet, kjo është prej mirësisit madhët Allah, të bare kjo vë tala, ndaj nesh dhe ndaj krejt muslimanve në kataran të botës. Musliman, gjithan dhe jenë botë, së të tonë ditën, edhe nesër tonë ditën, edhe mas nesër tonë ditën, namaz dhe jashtë namazi, para dhe mra pa namazit, marrën të këbir, duke thonë Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilahe illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Allahu Akbar kebira, walhamdulillahi kethira, wa subhanallahi wa bihamdihi, bukratan wa asila, i dëshmojnë Allahu, i dëshmojnë Allahu, se Allahu është më i madhi, dhe se nuk ka më të madhë se Allahu Azza wa Jall, e kjo dhe me thonë Allahu Akbar, Allahu është më i madhi, nuk ka më të madhë se sa i madhi Allah, të baraka wa ta'ala. La ilahe illallah, nuk ka zot tjetër pas Allahut, ani pse shumë njerëz dhe shumica ndërmuese njerëzve në botë adhurojnë zotra tjera pas Allahut të madhruar, kanë adhuruar më herët, adhurojnë edhe sot, do të adhurojnë edhe në të ardhmen dikën tjetër pas Allahut azza wa jall, por Allah i vërtet
është vetëm ai Allah, vetëm ai Zot, të cilën ne dëshmojmë, të bareke ve teala, për atë arsye ne njësojmë të mallin Allah, Azza wa Jall, qysh ka kërkuar për ne prej neve, me njësuar Allahun, me ngrit fjalën la ilahe illa Allah, Muhammedur Rasulullah, me lartësa çdo fjalë tjetër, të cilën mundohen me ngrit armiqtë Allahu te bareke ve teala, gjithsesi ata të cilët nuk e njohin Zotin për hak, ashtu qysh kërkon i madhi Allah nga ta të bareke o tala. Jemi të buar në këtë vend në ditës atë të madhe për ta festuar ditën e madhe të kurban bajramit, e pastaj mas këti namazit të madhe të bekuar të shpërndahen mëslimon duke aruar njëri tjetërin bajramin dhe të shkojnë të therën kurban, e që është një adhurim dhe një ibadet i veçantë në përmjet të cilit i dëshmojmë të madhet Allah Azza wa Jall, se ne krejt jetën ton, namazin ton, agjerimin ton, zeqatin ton, martesën ton, fejesën ton, shqitblerjen ton, mahabetin ton, dashurin ton, urejtjen ton, jetën ton dhe vdekjen ton, po dhe therën e kurbanit i bojnë vetëm për Allah dhe për askën tjetër, dhe se ne kemi lindur me emrin Allahun, dhe ne jetoj për Allahun, dhe ne jetoj me Allahun, dhe nuk prënojnë me dalja ashtë fjallëve të Allahun, dhe shpresojmë të vdesim me fjallën e Allahun dhe të rinjallëm me fjallën e Allahun. Dhe kjo është të me thonja e fjallës e Allahun të bareke o tala, kul inu salati o nusuki o me hjaje o me matin illahi rabbil alemin e la shërikele o bidhalik o mirtu o anë avullul muslimin. I dëshmojmë Allahun se krejtë jeta jonë është për Allahun Azza wa Jall, pra dhe thirë e kurbanit që me miliona njëz kataron të botës e thirën kurbanat bojnë kufër dhe shirkë për diken tjetër jashtë Allahun, dërsa ne thirëm për ta madhruar emrin Allahu të bareke wa ta'ala. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra musliman, ky dini Allahu Azza wa Jall, ky dini Allahu Azza wa Jall e ambel dhe ishtraj. Këtë dini Allahot i leh, i leh, Allahot ka zgjellë për rëbë të ti, dinin e leh, e ka zgjellë dinin e leh, fejën e leh, të cilën e pranon në tyre njeriun, fejët të cilën mund të përbalon një tyre njeriun, nuk ka njeri në ruzullin të kësor, që nuk mund të përbaloj dinin Allahot a zëvëgjel, e ka ndërtuar këtë din, i madhi Allah, mi pes shtylla, duke filluar nga shahadeti, e pastaj të namazi, e pastaj të zëqati, e pastaj të agjërimi dhe të haqim. Aja vlen që njeriu ta dëshmëjnë dikën tjetër sa ojësat, pas Allah të madhruar të bareke vë tala. A është pështirë që njeriu të dëshmëjnë se la ilahe illallah, nuk ka zë tjetër pas Allah të madhruar. Në tokën e kujtës njeri, ajrin e kujtës thith njeri, djelën e kujtë rëzitet për i ti njeri, rëzmë dhe shqimin e kujtë a njeri, të Allah të madhruar, pra një fatësat dhe dëshmësa e është një, dhe nuk ka tjetër pas Allah të madhruar. Pas taj peskohë namaz, janë të leta dhe të shkurtra, Allah i madhruar, i ka caktuar atë kohë, në kohë të ndryshme, në intervalet të ndryshme kohore, në mënyrë që mësë me qenë, rëndë dhe kohë e gjatë për musliman. Peskohë namaz vëllëzër musliman, nuk ua marrën me shumë se 25 minuta, gjithësisht 30 minuta me së shumë të maksimum, me i falë, e nuk a marrën, a nuk o tur për muslimanin, i cili hanë për rëzkit Allahot, dhe jetë në tokët Allahot, dhe njef Allahot, dhe besën Allahot, dhe besën ditën e gjikimit, mësë mja kështuat mavit Allah, azza wa jall, 25 minuta, apo gjësore më rana ditës vëllëzër musliman, me falë namaz, me qitë këtë balë, dhe këtë ftyrën sejde, për Allahon e madhruar, për me nënçmu vetën, me madhruar Allahon, e kjo është respekt dhe ngritje dhe për ty. Pastaj kjo namaz, ka dobi të mëdha, vëllëzër musliman, dobi të tina janë të mëdha dhe të shumëta. Namazi, është mbrojtje për muslimanin, është mbrojtje për muslimanin, është mbrojtje me e fort për muslimanin. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, sa për ilustrim ka thonë, a i cile falë namazin e sabahut, a i cile falë namazin e sabahut me ko, a i është në nëmbesën e Allahut. Dhe letë ketë kujdes në kush mës tja prejkë Allahot atë që ka Zotin bes, se me bo mja prejkë atë që ka Allahun bes, Allahot kom ju hakmar dhe ka për të shkatruar. Pra e falë
dhe sabahën, jenë rojën e Allahut deri në drekë, e falë namazin e drekës, jenë rojën e Allahut deri në qindi, e falë namazin e qindis, jenë rojën dhe në brojën e Allahut deri në akshom, e falë namazin e akshomit, jenë brojën e Allahut deri në jaci, pasta jenë brojën e Allahut deri në sabah, dhe 24 orë, dhe ton ditën dhe ton jetën, jenë brojën e Allahut e bareke o tala, dobi e namazin, dobi e namazin, dhe dobi tjera vëzër musliman, namazin është pas trim prej mkateve dhe gjunaheve, e ne të shkretit njerëzit, më shumë bojnë atë gjunahe, se sa që bojmë se vafe, pejgamberi alejhi salatu vë selam, ka thonë Allah, o ju musliman, u a ka obliguar juve, 5 kohë namaz, a i cili farë këtur kohë namaz, në kohët e tyre, me farzët e tyre, jep hakin këtyre namazeve, është që shka kërkuar Allahu azza wa jall, Allahu, ja ka dhonë besën ati personi, se kom ja falë ati në gjunahet, dhe se a i cili nuk i falë të namazë, nuk ka besë nga i madhi Allah azza wa jall, nuk ka garantë, nuk ka besë nga i madhi Allah, a i cili jetën për namaz, dhe vdes për namaz, e që ka bënë Allah, Allahumete, ne nuk e dim, është mshiren e ti, por besën nuk e ka, dërsa i cili falë pesko namaz, pejgamberit dhe jemi, alejhis salam pëthët, se Allahu ja ka dhën besën, e Allahu besën nuk e thënë, se kom ja falë atina gjënohat, ati që ja falë Allahu gjënohat, atë Allah kam shiruar, të bareke o tala, namazi është qëtësim një shpirtit, është pushqim një shpirtit, namazi është një vend ku njerëzit kur kanë zër dhe kur kanë vështërsi dhe brenga bojnë turte dhe strehon sikur se një strehimore ku njerëzit kanë rëzicje të ndryshme të jetës shkojnë atë strehon për të mbrojtër dhe të ikur dhe të shmangur nga problemet të shumta dhe të ndryshme tamam, sikur se femiu i cili kur e ka plën e jetja madhe dhe uria madhe a i tjetër ku nuk din ku më shku shkojnë e troket e dere në nanës të vet i gjuhet nanës e mprer dhe thot toj nanon e jam unë dhe ka metje bamaqaren edhe muslimani kur ka hall edhe muslimani kur ka der edhe muslimani kur ka mërzi edhe muslimani kur ka nevoj kthehet pe kibles lidhet namaz dhe troket derën e Allahut azzogjel dhe gjen Allahut te bareke o taala aty për atë arsye i madhi Allah te bareke o taala i ka thonë muslimanve ja e ledhina me nustajinu bisabri o salaja o ju musliman kërkon indim në vështërsi të juaja dhe në problemet e juaja të ndryshme gjatë jetës me namaz pastaj Allahu te bareke ve teala ka thon për pejgamberin alayhi salatu vesselam wala qad na'lam annahu innaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa abud rabbika hatta yatiyaka al-yaqin pejgamberi ka përjetuar vështërsi të mëdha e Allahu po këshillon kur të ke vështërsi të mëdha futu namaz për atë arsye pejgamberi alayhi salam e ka pas shprehim kur ka pas vështërsi, ka thonë Bilalit, bëna ka me tja Bilal, ti me namaz, e ta është qemë shpirtin, namazin nuri dhe dritë natën e vorrit. Namazin nuri dhe dritë natën e vorrit. Pejgamberi alejhi salatu wassalam ka thonë hadith, se kur të futet i vdekurin varë, dhe largohen musliman, gjematin dine dhe të gjurme në këpuzve të nalmeve të gjematit, dhe i del namazi për para, dhe i del agjerimin e të djath, dhe i del zeqatin e të maj, dërsa të kam të tina i dalin në sadakaja, urdhresa për të mirë, në lesa nga e keqa, dhe pun tjera herate qaj ka ba, dhe nuk ka kush qaj ban, është mbrojën dhe nrojën Allahu te bareke ve teala, ka nuri dhe drit, njerë ka kalu pejgamberi alejhi selam, pra një vorë dhe ka thonë shokve tina, ky person i cili është në vërë, dyre qatë namaz të shkurta dhe të shpejta, që ju nuk javë në një veshin atyre, për këtë person që është në vërë, do të kishin qenë më të dashura, se sa dënjoja dhe qka konte, por tashmë është bëvën, nuk ka mundësi me falë namaz, sepse ka përfunduar, ka vdekur, pra namaz dhe namaz, vëzër musliman, namaz dhe namaz, vëzër dhe motra musliman, ende musliman, këtë shtyllë të Allah, nuk e kanë kuptuar që shtëhet, ende musliman, nuk janë të javan hakun Allahut azza wa jall, nuk janë të javan hakun namazit Allahut azza wa jall, pa namaz vëzër nuk jetohet, me një bajram nuk jetohet, edhe me një agjerim nuk jetohet, dashri me dy bajrama nuk jetohet, nuk mbahet islami, islami mbahet me 5 shtylla, islami mbahet me qitë krytën zesh dhe vlahë musliman, se Allahut po të urdhron, a i po të porosit, e kjo është urdhri Allahut dhe është dobi
dhe interes për ty. Pastaj, Allahu kërkon nga ne ta kryem zekatin, që është një pjesë e vogël e pasuris, edhe këtë shtyllë shumë musliman të kalon mrapa, e agjerimin, elhamdulillah, një pjesë e madhe muslimanve kuptojmë, ndërsa për haqë shtylla fundit, veç musliman, elhamdulillah, për çdo vjet, po shkojnë për ato vende, të mira, të bekuar dhe për kryin, farzin Allahu te bareke ve teala. Pastaj vëllezër dhe motra musliman, ky dini Allahu te bareke ve teala kërkon nga ne që të sillemi mirë edhe me vëllezër dhe motra musliman, kërkon nga ne që të jemi shembull për të gjithë. Edhe kjo neve na mungon muslimanëve, duhet të jemi örnek për krejt musliman edhe për të tjerë, se Allahu i madhruar na ka urdhëruar të adhurojmë Allahun, por të sillemi mirë edhe ndaj njerëzve në mënyrë që të jemi shembull për të tjerë. Dhe si fundit të ndëruar, vëllezër dhe motra musliman, afrohuni me zveti, bashkohuni me zveti, afrohuni zemrat shumë, se Allahu që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, yadullahi me al jamaa, dora Allahu, ndihme Allahu, bereqeti Allahu është me xhamat, është me kallablak, është me vllazni, ku vllaznillaku është edhe bereqeti, është rahmeti Allahu azza wa jall. Ndërsa ku nuk ka vllaznillak, ku nuk ka unitet, nuk ka dhe bereqet nga i madhi Allah te bareke ve teala. Me bashkim dhe me vllazni e çojmë këtë ditë përpara, e çojmë këtë ditë përpara, u përhapim të tjerë me këtë ditë, këtë nur dhe këtë dritë. Dhe si fundi bini istighfar për vetë vetën e juaj dhe familjet e juaja dhe për krejt musliman, se Allah është falës dhe i mëshirë shumë. E kullu qavli hadha, wa staghfirullaha li wa lakum, wa li sairil mu'minina min kulli dhanbin, fa staghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd, Allahu akbar kabira, والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة واصيلا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقه واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام والمسلمين بسوء فرد كيده في نحر واجعل تدبيره تدبيرا له، يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، يا عزيز يا غفار ادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. رسفوندي الله يشبر بليف تجذبر فرموندي الله يشبر بليف فربادية ذاذوريمة تسلات keni bërë gjatë tyre ditve dhe vazhdojnë të bëni edhe gjatë tyre ditve tjera. Allahu apranoft edhe kurbanin dhe adhurime tjera që i bëni, e gëzofshë të gjithë bajramin ja rabel alemin me familjet e juaja dhe me musliman dhe me vëllezër dhe me motra. Dhe si fundi krejnë si fundi ju këshallu të gjithë dhe qenë burrat dhe janë bush njës të gjithë shkojnë një drejtim gjamit qytetit ton të falim bajramin, gjamit qytetit ton të falim bajramin. Ila ila ilahi këndoj bajram për ty, bajram feste musliman veje, o kësa këhjeshi. Ila ila ilahi këndoj bajram për ty, bajram feste musliman veje, o kësa këhjeshi. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaydil mu'tadin.